Azem, veç më të harë dishka që Zoti kohëm nuk së përvën me një sprovë që së mënësh me përbalu. Kja veç ka mërë, qështë ha, kjo mënët më dështimi mënët më të bo ma e fort, hala. Edhe ki më bo ma e fort, edhe shprejtësat për gjithë shka, jo vetëm për martisë, për kohëm më si hopë. Ti familjen e ki. Mazemi është shumë, do t'jetë shumë për shumë bura që ndodhen në vendin e vetë. Kjo është shumë, do t'me morë shumë t'i kjo. Do t'marin gjithë shumë. Po normal. T'bohen t'fort, t'ecin për para. Se njëri u është edhe emocional shumë. Më kalon depresion, më bëj shumë gjëhet këshia nga emocionet. Jo, vla, vazhdo për para. Gjithë për vetë, Zoti për gjithë, ko të se kanë thonë. Në më ramë? Po dhe se në rrungë të rrungë. Rina se pak për një me fri. Oj, dash një një, vje me vjetër. O, shpirtin paqë, o, zotë më. Uuuh! Një gjinëse? Po do kesh shtot në këtë që... Do e kaloj? Sa pëtot gjatë me, në? Si më mora avionin nga Islanda për Dubai. Shumë në gëtë. Sa të ishe që më kanë bomë, rëmë. Ehe. Shumë zë njëri venë kora të... Unë s'kom farë nga i truni, e? Kema? Roba? Unë s'kom farë, në? Për t'la, më? Për t'la, jo, i kam fut, kam shumë për që janë fut për t'la. Pa mime, mësë më zhiti se do vijë. Mësë më zhiti, ki pesit të fut që asë jesë u nalë. A, më shëtë digët. Duk sa që dush me vesht t'i ape, pa në tolla zë të vojnë. Kuj, tuta? Jo, bluzet me kapuq. Gjampera, gjupa. Ato që ke vesht. Duk. Po, në të donë me të donë t'i ape, pa në tolla të mija zë të vojnë. A, shef se sa humanizm ka këtu. Qak dhe ta mbaj kujtim. O dashnia jeme vjetër. Ojde o ma një shëns tjetër. O dashnia jeme vjetër. Po, unë me këto fjokë të shumë nga. Ka shku dhe kjo mjekra. Jo, qëtë është pjesa që rapa, se dhjim nga duparë më duke t'i këmë lonë aty, po... A ki që rapa ti? Ha? A ki? Kam. A këta? Jo, kam. Nusë ta një pangë. Si nga Texas i e vërë. Zemre. Ure, po ku e kam që një paket unë? Ua, pas kam. Pas, tu me. E, shivi qik. Ke kjo poshtë. Tu thoni, i kam mrenë, e? Ke humë, në lërë, ke humë ti. Ke kam humë farë, e? Kështu vjena e atërës një javën. Në se danim të shi jashta. Jashta ke bërë? Venëm e nga i punë, pas të e do pastro.
shkrojnë do ashtu. Kena këtë tunë, ë? Po. Nuk e kanë se Katerina nuk e dinte. E do na e thotë edhe. Do ndajnë edhe herë. Po. Qa bone, vit drejt për drejt për Tirone. Dhe shi qi këta u vlajot edhe. Këto më pëlqenjë shumë janë sheshta, ka marrë dhe tira plët, për këtë ju më pëlqenjë shumë këto? Shumë jenë të rahashme. O, oh, shumë. O, papi qullo! E kryte? Jo, halo. Ta, do t'i marrë këtu për mua. Ani. Oj, dashnia jeme vjetër. E vjetër, dashnia e vjetër. Papi, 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 që prit me të sgajlë. Kam unë me kamarun. Ha? Kam unë me jetër. Me u mëtë, së marojnë këto dërme. Jo, marojnë, ki ka bitë. Për si ku eshtë? Peciv kemi zemërë, sigur të? Peciva? Po që në pjo kime kore të jërë. Të bëmë lëkuma. Sa do nga gatuash? Lokuma. Lokume? Petula që janë lokume. Ah, kur the lokum, sa shua, po lokuma i thonë tua tyre. Dridhe pak më shumë o lokum. Si është e? Dridhe maksimum si me mu o lokum, e ka profesionet, pasionet. E ti me tani shtu kemë të duke. A kja tja? Këto më si në gjenim, si për pache. Po mujna dhe mi hekret për atë. Po, mi shduk për pache dhe jo. Po. A ti posh, a ti tako. A ti kemi qëtë, në fakt. Të lumë. A ti atë të lumë. Ja, me dashtë. Ja, me dashtë. Pusa, pesha, paska peskavica të mëjna. E di? Hmm? Peskavica. A i pute? Po.